Shilerta nuk shkarkoi. Nda që hundën, nda që fitote. Parashisë e kishim sigur të fitore. Si të dhe mërë me profecia juaj që sa tjeni ju Tiranë nuk fitore? Po të shofim, vazhdim. Vazhdim? Vazhdim, shofim. A rikonfirmohet? Ska mbaru filmi akome. Po s'ka nevoj ekipi jonë për premi. Me rogat regu, që do gjithë. Kemi arritur një fitore të madhe që na duaj mbi të gjitha për tifozët e presidentin. Arritëm të jepnim gjithçka në fushën e lojës dhe e merituam. Ndeshjet e mira kemi bërë edhe herë të kaluara, por kur vjen rezultati, loja kalon në plan të dytë. Tani duhet të shijoj këtë fitore.